Falja që Vullnet Sina i bëri deputetit demokrat Gledion Albati dhe priashtimi nga kuvendi i tij pas goditjes me grusht nuk janë të mjaftueshme për socialistët. Me firmën e kryetarit të grupit parlamentar të majorancës, ndajin Albatit është paraqitur një padi për ndjekje penale në SPAK. Në këtë dokument, Bledi Çuçi referohet nenit 75 fraksion A ku SPAK ka kompetencën të hap çështje ndaj një deputeti, si edhe nenit 237 të kodit penal. Në këtë përcaktim thuhet se goditjet ose veprat të tjera të dhunës që i bëhen punonjësit që kryen një detyrë shtetërore apo një shërbim publik për shkak të veprimtarisë të tij shtetërore apo shërbimit dënohen me gjop ose me burgim deri në 3 vjet. Tashmë do të jetë prokuroria e posaçme që do të shqyrtoj dosjen, por edhe video të regjistruara në punimet e kuvendit të SH-s të datës 30 kur Nalbati u përplas me Sinën. Shkaku bë vimi fjales për i deputetit socialist në kohën kur opozita blokoi seancën në argumentin se ishin shkelur të drejtat.